Pak përpara përfundimit të procesit të numërimit të votave, të zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit, kreu i Selis Blu të qytetit Bregdetar Ferdinand Xhaferaj ka folur për mediat, duke quajtur votime dhe jo zgjedhje. Ndërkohë që ka deklaruar se koordinatori kumbara i gjithë këtyre është kryetari de facto i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, një person që nuk lejohet të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani unë mendoj që edhe vëzhguesit e huaj dhe qytetarët e pan që nuk kishim zgjedhje, por kishim votime. Në demokracinë, nëse zgjedhjet do ishin të lira dhe të ndershme, në mënyrë të padiskutueshme, do ta uroja kundërshtarin. Por qytetarët e Durrësit panë që në këto zgjedhje ne u përballëm me krimin, shtetin dhe pushtetin. Dhe koordinatori kumbara e gjithë këtyre është kryetari de facto i Bashkisë Durrësit Vangjush Dako. Dhe Vangjush Dako është një person që nuk lejohet të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai dhe trungu i tij familjar, për korrupsion të lartë zgjedhor. Unë jam një politikan që jam shkolluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam bërë një shkollim të shkëlqyer aty dhe të rrosh Vangjush Dakon do të thotë i kundërvijesh Amerikës. Nuk kam ndërmend karrierën time politike të kundërvijem Amerikës.